E po. Fol çik për botën pozitive. Unë jam specializuar në botën pozitive. Po për çfarë? Unë jam specializuar për diplomacinë ndërkombëtare. Po na thuaj një gjë. Po jam se s'jam këtu me jukebox, Çfarë është jukeboxi? ku futet moneda për të kënduar këngë. Ua, sa më pëlqejnë ato. Dhe kanë kështu si lëng që rrëshqet zh, si zhidhe s'ka lëng. Verdhe kuqe. Në qatë kam parë njerë. S'ka lëngë, s'ka as moneda. Deri kur s'na ke shpjeguar tatuazhet. Po çfarë shpjegoj tatuazhet? Më shpjegoj jetën time. Sa vjeç që ke bërë parë? Lejna ti bën Naja. 17. Romiri. Dona. Naja bën të jashtë, ha? Dona. Naja bën. Romiri. A tha bëj Naja? Ise. Koncerte. Koncerte? Soni. Nuk e kuptova. A bën koncerte Bëj ti? edhe koncerte, po. A ma bën munjo? Po, me zemër kur duash. A më jep lek? Po patjetër, pse për çfarë? Blerina. Se du në më marrë lek koncertet e ardhshme tash. Dhe Lorenzi ka punuar me mua me koncert. Po edhe për çata tha, çata thash bilet shfrytëzoj për diçka. Po për jam plotësisht disponibël. Se u puta të shku pa lek bilet Hajde shfrytëzojmë. Ka shumë mundësi. i bëj be. Ju bëj be njerëzve që ku marr parë në koncert. Shumë i shkon mirë. O zemër, si ti ikon hamster Shumë aty? Ha? Si ti ikon ato hamster aty? Se dhe mund ka ik një hamster, dy më kanë ikë që vjen Nuk kanë ikë, më nuk kanë ikë, më kam humbur. Po si? E, kjo është, po ta kisha ditë, do të kisha gjetë. Po ato janë kafshët më simpatike në botë, nuk ka si ato. Blerina, kujdes mikrofonin. O, sa më pëlqejnë. Kisha një hamster tash. Kafazin e dytë që kam pas ishte në formë rrote, edhe ai vraponte gjithë kohës në rrote dhe nuk mbaronte asnjëherë vrapi. Plejna ma bëni nërë mu. Po. Ju s'do të shton e ku dua. Se për du me jap dashuri pak kështu. Jo, se më prit. Kështu është ty me thonë. Ja. Hajde Hajde se ja, se bëjmë bashkë dashuri. Alergjia. Sa të dua, sot mos na nyni pamjen, ju lutem kamera, na kapni me këtë këtu që mos klishna. Vetëm andej. Sa të dua, ti. Qëto jena? Përshëndesim krejt. E kush e ka votu ulën, po tani prap. Mu mos më votoni. Sigur s'kurseve fare mund Të jetë përpara. Ta ka blan ty këtë. Se gruaja Po në gjë nuk të jetë përpara, jetë ke shtëpia. Vetëm meme s'po. Sot ne ka Unë ja bëj çaren diqysh, s'ka lidhje. S'ta voto më një, sot më një. Unë e dal, që Blerino ka ma bë një koncert, i marrë që aty ja 200 euro, investoj, blej speca, blej kastraveca, e qoj bukën në shpi. Unë ha pak, fati Kjo ti. ham pak, 16 herë në ditë, No, po ka pak. Edhe, ti hanë pak, a? Pak ha. Hemër normal. A, di, Po ti më gjë, ku të s'kum po një, që i kom tre vllazën, që ta hojnë ka një lopë vetëm, veç të më thonë nuk të afrohen ty. Sot një pjatë. Po foli për pjesëtar tjerë të familjes, po foli për tre vllazën, që do më thonë ju qatë ka një lopë për kryt, ta hojnë. Ti ja hanë me gjithë veç, do më thonë dyjat, me vanilin me gjithë atë që vaj emrin, Të oli. të olin. Por, jo non stop, do më thonë, pak veç, Ndroni një cigare, pak buk me Ndroj. fu pa vetë mesh. Ketchup, ndroni gjëra. fasul, oriz, mish. A gallesh është të thirë dikush në telefon. Trënën, trënën, trënën. Se të na e pas kanë qitë. O, që kënaqja. Qëto mana 15 minuta. Rrofë që erdhe të sonte, se vallaj ma shkon do të qitë një fakir. Jo, Niro, mos më bën me të shti jetët. Si atë natë, e man mend se me ty kam pas punë. Ja ka po ti qa plani ke Unë kë është e vërtet që kur shef robët e tu, në të ardhmen e shpejtë, qa do bësh? Sa po bëj unë këtu? Po mirë, e shena. Maje që pa kjo, se po vi me ty. Maje. DJ Jaka. Kur s'dën familja jote, nuk dën as këshia. Që do më thonë? Gjithçka. Ore, ku i qëndis, ku i gjen, ku i dëgjon këto? Po u konë me me kjo. Na veç për përsëritëm. Se Përshëndesim se tjerë. sot Ndalë, jo ndalë do... Të reja, Ama, ka do pas meme të reja. domethënie, e ka pas Jo, janë dalë të reja, sa jena konë na këtu tash, me gjithë për 5 me dalë, mi pa. Po. Edhe reagimet e mia të teni për Vaqe Zelën edhe 100. Unë Ua, ju ka qenë pjesa më e bukur. O, sa kam qesh. Teni out of nowhere. Brua jo dek, a më fal, se se kom dit. E kapi. Falë më mirë të që për vjetor. Mu ka martu motra i sholla dhe 100. Aj, kuku. Këtu ka. Mu, pa të në shkru, urime ditëlindje mbroja, pa ta këtu njonit fëllë me urime dhe ty, bro. O, deka. Ja pa ta bo unë send, e kom shkru edhe herë, edhe ty, bro. Apet unë send, po u kone mirë, po. Po ti ke shkruar kështu? Mashkull, mashkull, po. Alkoholi, po ta shkun mirë. Po sa të dua unë ty? Emri i Lesh Shaqiri, që i bo vetës, me kom tuja e artë, më marrë me neve, më marrë me Moza Ametin. Ja, s'merit mozën unë. Po që ka herë për duhesh me ja këtu përgjigjen, a disa hup ko, shka kështë mujtë me bo jashtë. Shka bën? O, që kënaqja, vazhdon. Rren të e vazhdon, thyn, se ja. ta zezë jam. Kalcaj, Kam shumë për të bërë jashtë edhe mrena. Po mrena, po, po. se ke kry këtu halo detyre në ata. E, okej. Pa hek mozën nuk shkon kërka. Ja, s'është pa ikë mozën, pa ul maskat. Oh, oh. Pas e mu lodhë më e lere. Se nuk e kam vesh një. Më konë që kam vesh kaj maske e hekin. Se më duket se je verbu një sekond. Ashtu, ha? Di ti gjesh? Kush është ky sekondi? Ha, ja. Po të them. Di ti Se e gjesh? di ku e ke. Jo, s'është fare. Ashtu, ha? Jo, Ti mendon që unë nuk e di. mirë. Unë di orën, minutin dhe momentin. Unë, nuk e di për Mos kë mi për ço kë ke si ta fjalën, nek ne. nuk e di për kë ke fjalën fare. Hajde, le atë. Unë di që po e hum për rrugën e Zotit. Rrugën e abar. Bëj çfarë duhesh pastaj. Si shoh shumë, shoh edhe të tjerë, kështu që. Me që më kanë ardhur më kanë thënë për shumë se një person është kështu. Be more Po që specific. presim edhe ne me ankth që të heqësh maskat. Maskën time. Të tjerëve të të tëndën. Mbase të tonën, si dihet. E heqim dhe ne me Okej. vullnetarisht. Më le të heq herë ato që duhet të heq, pastaj flasim. Inshallah jena këtu. S'po na? Nëse si jemi Ki mër burr. Televizori. Edhe do kënaqemi edhe më shumë akoma. Do ta shijojmë si publik. Pse jo? Unë? Jo, them, pse jo, është pyetje kështu. Po unë jam në ato persona që në rast se mbyll një situatë nuk shoh më. Dhe do jem se kam firmos që do jem. Prezent në ato pikë politikat, po jo që do... Ik mora ne. A në erdha apet a mungit patën. E një gjellë në fajtë. Jo, jo. Nuk jam të e pa kamë. Unë e po. Të thonin duhesh më konë i fort me pa kamerën në sy, unë qyrë në drita të syve, shok jam. Heq problem se kam. A je ti që më kqyr mu këtë natën pa e përshkimin.